pse regjimet autokratike e kanë frikë rinin, energjinë e rinis, pasionin e rinis për liri, për demokraci, për të vërtetën. Dhe pastaj goditet opozita. Si goditet? Duke bërë paktet hapura dhe të nëndeshme. Paktet të cilat i kanë rënjët e një e shkuar, duhet i themun, për ja që e kemi akoma mes nesh. Një kultur e linçimit, e urrejtjes, e intrigës, ndaj çdo kujt që i bie ndesh këti plani për të mbajtur Korçën dhe Shqipërinë në duar të një grushti njerëzish. Plani është i qartë, kapim pushtetin politik. Për mes pushtetit politik, pushtetin ekonomik, për mes ti diktojmë mediat për tru shplarje. Është pak më i komplikuar se për para, kur kishte një komision planifikimit qëndror të ekonomis, një televizion që transmiton dhe 4 orë propagandën e partis, dhe një parti shtet, por nuk është ka që ndryshëm praktika. Sot është një ditë vështirë për ne. Sepse edhe brenda familjes tonë, ka ndalë një pakic, si që tha këtu disa herë, tha Mustafa e mduket, përfituesish mbi sakrificat e demokratëve, të cilët, për hirë të interesit tyre personal, duan të shkelin mbi sakrificat e demokratëve dhe të shkelin mbi vendimin tuaj të madh, zgjedhim të ardhmen. Duan të na mbajnë këtu, duan të na çojnë pas, duan të zgjesojnë, të vetme shpresë për shqiptarët për ndryshim. Dhe për të bërë këtë nuk kursejnë asgjë kundër demokratëve. Ma dje kanë shkuar edhe mëtej se kundështari politik, në gjuhën e urrejtjes, në sulmet që bëjnë, virtuale, fizike, në çdo formë, me gënjeshtra, me shpifje. Sot fokusi duhet ishte tjetër kund. Kujt i shërbehet në këtë mënyrë? A i shërbehet Shqipërisë në një kohë kur ne jemi në mes të denoncimit të aferës shekullit siç është ajo inceneratorëve? A nuk duhet flistim sot të ngriheshim, të buqiste Shqipëria nga zemrimi, që vetëm para dy ditësh i pari qeverisë ka marrë charterin, e ka shkuar, e ka ardhur me charter, diku, një sekund, dhe i kushton minimumi 120.000 euro, 120.000 euro një fluturim. A e dini ju këtë? A e dini apo jo? Jo, s'keni se nga të dini, sepse televizoret i mbushin me propagandë kundër familjes tonë politike. Duan të harrohet afera inceneratorve. A e dini ju që sot dy prej personazheve të aferës inceneratorve, dy dëshmitar kyç që potencialisht mund të çojnë prapa hekurave gjysmën e qeverisë, janë në kërkim ndërkombëtar, janë shpallur sot në kërkim ndërkombëtar. E dini? S'keni nga ta dini. Sepse trekëndësi i Bermudës bën teatr, shpif dhe shpik nga mëngjesi deri në darkë, që mos merremi me skandalet e korrupsionit. Mos i tregojmë të vërtetat shqiptarëve. Mos ju tregojmë se ku shduken miliona që ju marrin nga xhepat, që nuk kthehen as në subvencione për fermerët, as taksat ulta për biznesin, as në mbështetje për eksportin, as në mbështetje për arsimin,